Përshëndetje të rishikues të nderuar të televizionit Syrivision. Qendra regionale e aftësimeve profesionale nga viti 2001 është aktive në Gjakov, por çka ofron kjo qendër? Për këtë dhe shumë gjëra të tjera ne sonte do të bisedojmë në studio me udhëheqësin e kësaj qendre zotin Shaban Laha. Mirë se erdhe. Mirë se u gjen, dhe mirëmbrëma dhe juve. Zonjën Servete Mila nga kursi floktaris, mirë se erdhe, dhe Florent Bajrami nga kursi elektro. Faleminderit. Fillimisht drejtor, pak t'i njohim shikuesit tan, çka është qendra aftësimeve profesionale? Se jo të gjithë shikuesit tan e dinë çka është kjo qendër. Po, qendra aftësime profesionale në Gjakov është njëra ndër 7 qendrat e aftësime profesionale të Republikës Kosovës, i cila aktivitetin e saj e bën në kuadër të Ministrisë së Punës Mirëqenies Sociale. Mision ka aftësimin dhe riaftësimin e të papunësuarve dhe punë kërkuzve për të përgaditur për tregun e punës në nivelin rajonal dhe më gjërë. Qendra aftësime profesionale në Gjakov, aktivitetin e saj e ka filluar me 1/10/2001, duke fillu me 3 profesione bazike, kompjuter, elektroinstalus dhe saldim. Që nga themelimi, i deri në vitin 2015, qendra aftësime profesionale SFID, kryesore ka pas mungesën e hapësirës për trajnime. Tash është ndërtuar qendrare? Po, po gjithë që kjo sfidë du të i kaluar në vitin 2015, kur unë inaugurua qendra e aftësime profesionale në Gjakov. Komuna ndau parcelën dhe ndërtoi ministria? Po, Komuna ka participu me lokacionin, tërsa ministria komplet ndërtimin e objektit në Gjakov. Dhe sigurisht ashtu me objektin e ri jeni më të rehabilituar dhe i keni shtuar, unë e di se i keni shtuar edhe kurset. Po. Ndërtimi i objektit të ri është më standard. Ka hapësirë të mjaftueshme për profesionet ekzistuese, por edhe për profesionet tjera që i kërkon tregu i punës. Aktualisht në qendër të aftësime profesionale në Gjakov janë këto kurse. Është kursi i asistentit administrativ, i kontabilitetit, elektroinstalus, menager i ndërmarjeve mikro dhe të vogla, kursi i saldimit, është dhe një trajnim kurs shtes për vetëpunësim, si dhe është në qendra mobile, levizje një unik, me profesionin asistentit administrativ. Mirë po, këtë vit 2017, kemi fillu dhe me 2 profesionet të reja. Kjo është falë një donacionit DVV Internacional, e cila ka kompletuar 2 kabinete. Kabinetin e robaqepsis dhe të floktaris. Janë këto 2 profesionet të identifikuara nga vetë stafi i qendrës aftësimeve që në vitin 2014 dhe normalisht të saktësuara nga gjizë në hulumtimin e tregut punës. Do me thënë një parë prakisht e hulumtoni tregun për të parë se çka është nevojshme në treg dhe për të hapur kurset e reja. Po, kjo është ideja. Po, ne në ndërtimin e qendrës them kushtimisht e kem pas një fat. Se në 2014 kem bërë hulumtimin në komunën e Juniku, deçanit të Gjakozet Malishevës, duke bërë intervista drejt për drejt me kompanit, se çfarë nevoja kanë për profesionet e reja në bizneset e tyre. Pastaj, ato nevoja i kemi dërguar në ministri dhe ajo tek projektanti, kështu që të gjitha kabinetet janë të ndërtuara, bazuar në standardet e Evropës, po dhe nevojat e tregut për profesionet përkohëse. Zoti La, ambasa nuk është në përgjegjësinë tuaj, por a keni informacion pasi që këta kursant janë certifikuar, a kanë gjetur vend pune? Po. Prafërsisht disa? Po ne, bashkë me këtë DVV-in, patëm hulumtuar tregun e punës dhe ministrinë e punës, varet nga profesionet. Disa nga profesionet, për shembull ato anketime që i kanë bë, DVV-in bashkëpunim me ministrin, për shembull profesioni saldimit, është shumë i kërkuar. Është shumë i kërkuar dhe më së 72% të certifikuar janë punësuar. Pastaj është profesioni elektros, i asistentit administrativ, e kështu me radhë. Pra një kurs i ri është i floktaris. Dhe a mund të na njohësh pakës me këtë kurs? Kush ka filluar, sa veta apo e kryen këtë kurs, zonja Servet? Në kursin e floktaris kanë filluar një grupë për 21 kandidateve. Femrat gjitha? Femrat të gjitha, kabineti do më thonë është mënyrë shumë të mirë, me mjetët të pajisura mjaft mirë, material të balë shumë sa për një kohë,
Ato kanë, mundësi, për shembull, ato me punu, mi kry disa medulje, medulje po është hyrja në profesion, mbrojtja në punë gjatë floktaris, i është premia flokut dhe fenirimi, ngjyrosja, shatiri, pregaditja nusës grimi, manikyr, pedikyr, të janë të gjitha ato shkamurin. Dhe në qëfar masë po aftësojnë këto, femra, gra? Me qenë se është gjenerata a parë, në Gjakov që është jo majtë të trajnime, mirë, shihet shumë qartë se ato veç kanë filluar dhe janë shumë të interesune, dhe më thonë për punën e vetë që dojnë me i kry. A kanë hetë si ide se ku do të punojnë, do të hapin biznes të vetin? Në është da për momentin është, për disa, është e qartë se shka dojnë, ose kanë disa që kanë lokalit e veta, por kanë pas me punëtor, po, ju duhet certifikimi, disa ka edhe numër për atëmve që s'kanë pas ras me punu ma herët, për ta shenë duke u evancu këtë drejtim. E këtë vështirë të mësosh nga fillimi vajzat? Jo, në është da është knasia ma madhe që kisha dasht mi punu këtë profesion edhe ju më kam mina shumë mirë, masi më ka ja prasim dhe pas këtë punë. Ju jeni trajnere, dhe më thënë në këtë rast. Florent, ju jeni kursanti elektros. Pse u regjistrove në qendrën aftësimeve profesionale? Nuk ishe ndonjë profesion tjetër? Jo, po arsyeja që më ka shti, më regjistru në këtë qendrë profesionale, ka qenë që une këtë profesion veç e punoj. Dhe normalisht që ka po shumë gjëra që une gjatë punës i kam ditë, i kam praktikuar, mi po ka po shumë gjëra që nuk i kam ditur. Dhe mendimin e trenerve, mendimin e praktikës duke bërë aty në qendrë, kam aftësuar shumë gjëra dhe kam mësuar shumë gjëra. Që nuk i ke ditë besaj? Po, po, normalisht. Dhe çka, cilat janë planet e tuja në jetë? Pas kursit? Po, pas kursit planifikoj që një ditë me qelë një biznis timin profesional, pas që veç që edhe punoj këtë profesion, dhe shpresoj të kem sukses. Dhe certifikatat, sa njihen, sa janë valide? Po, qendra aftësime profesionale, disa nga profesionit i ka të akredituara, si që është profesioni i elektros, i saldimit është në proces të reakreditimi tani, profesioni asistentit administrativ, dhe profesioni menagjeri ndërmarrje mikro dhe të vogla. Për profesionet tjera, jemi në proces të akreditimit nga autoriteti kombëtar për kualifikime. Certifikatat janë valide, dhe ato certifikata i njohin edhe jashtë. Të gjitha ato vende, ato shtete që ka njohë Kosovën si shtetë sovran dhe pambarur. Dhe është një çështje tjetër se ne jemi krahas nevoja tregut punëse dhe jashtë Kosovë. Të nashtë aftësim modular me module, me individin, do thot individi bën punën praktike dhe pothuaj se shumica profesione 70-80% janë punë praktike. Dhe tregu sot i nje vetëm ata që dinë me kriju vlera dhe janë kompetent, fitojnë kompetencë për një profesion caktuar. Mu për atë të na nuk është i orientuar në kohë shumë trajnimi. Trajnimi është i orientuar në arritjen e objektivave. Si cili kursant, ku të vjen qender, i ka objektivat të vetat të caktuara. Dhe kur ai bëhet kompetent dhe fiton shkatësi, certifikohet. Dhe cilat janë kushtet e akreditimit? Po, kushtet e akreditimit janë cilësia, ngritja cilësis, shumë ka kushte. A varet edhe nga trajneri? Po, qeter. Po, unë në qendër të aftësime, stafin e kom shumë të kualifikuar dhe është shumë profesional, se realisht, drejt për drejt në cilësi, s'parë ndikon trajneri. Për të regjistruar në qendrën, në njërin nga kurset e kësaj qendre, cilat kushte duhet të plotësohen? Është një kusht që si cili kursant duhet i regjistruar në zyrat e punësimit. Mirë po javlin për kursantët dhe për të papunësuarit me sëruar nocionin e punë kërkusit dhe të papunësuarit. Të nën qendrë kanë të drejti edhe punë kërkusit edhe të papunësuarit. Punë kërkusit është një punësuar që bë një punë, po kanë dërmend të bëj një punë tjetër, të avansohet në punën që bënë, kështu që ka derën hapur në qendrat aftësime profesionale. Se sa do të zgjatë, në varë se për cilat module ka nevoj të ngrish shkatësit vendin e ti të punës. Dërsa lidhur me pytin që ja bërë kolegës për floktarim, ne tani kemi marveshje me kompanitë.
me floktari që ata mund të vinë qendër të aftësime dhe të i certifikojnë shkasit e veta. Ka biznese që nuk kanë certifikat për profesionin që e bëjnë dhe i punojnë punëtorët, do të çëgërët ato, se si thëmë aty nëne për floktari, të pacertifikuar janë. Po. Janë të pacertifikuar, ata vinë fillimisht në qendër të aftësime, pronari biznesit bënë, ne shkruni marveshje me qendër në aftësime në gjëku, që realisht e ka me vete, dhe i prezenton të punësuarit. Ne ju dërgoj me internet, pjesën të rike që ka kolegja, kursanve që do të vinë, thrasim një dit, vinë dhe futën në testin hyrës. Testi fillestar hyrës është ma tepër si orientim për trajnerin se çfarë duhet punoj me kursantët. Pastaj kthehen në vendin e punës, vazhdojnë me modulet flokëtarisë, i monitorojmë 2-3 herë me trajnerin dhe koordinatorin e cilësisë, vinë në testin përfundimtar në qendër. Me që vetë natyra e flokëtarisë është ashtu, ata kanë të drejtë pastaj të marrë një kolegë të vetin, ose një shoqet, ja bëjnë frizurën, testin përfundimtar, ose kanë ato, që kanë ato kukula që... Kanë mjetë e konkretizimi. Kanë mjetë e konkretizimi. Dhe për flokëtarin kemi shumë kërkesa. Gjithashtu për obaqepsin kemi shumë kërkesa. A mendoni se papunësia është ajo që i bjen njerëzit të qendra juaj? Po, pa tjetër. Se aty gjenë një shpresë. Dhe sa i përket roba qepsis, a i një të pajisur me mjetë me makina qepse? Po, po. Divivi Internacional ka pajis kabinetin edhe të flokëtaris, edhe të roba qepsis me pajisit më sofistikuar që janë për profesionin roba qepsis. Dërsa kabinetet e tjera, për shembull, te kabineti ku mëson Florenti, a është i pajisur? Po, plotësisht, më thani ka gjitha mjetët, si nga materiale dhe mjetët për kocë, për instalime elektrike, A i kishe rekomanduar dhe shokve tuaj që të kryin një kurs të çfarëdoshëm? Po, po, pa tjetër. Kurse ka plot, sigurisht keni plane për të rritur, sepse unë e di se në qendër keni hapësira të bollshme edhe për kurset e tjera. Po. A keni plan të shtoni kurset? Po, apo varësisht nga fondi? Shpejt pritet kursi për kuzhinjerë dhe kamarier, kemi pajisjet, Presim nga nivellet qendrore të publikojnë vendet e punës, do të të është hapsira, janë pajisjet, gjithçka është në vendin e duhur, por vetëm do të zgjedhur trajnerin. Si që jam informuar, deri këtë vit ka qenë një qelës, se ne trajtohem si punëtor të shërbime publike, civil, kështu që nuk ka qenë qeci këtë vit, do shqeqojnë mundësin, pas na i kemi për vitin 2007 muajet prioritet profesionin e hidroinstalime dhe ngrojit qëndrore, kemi pastaj profesionin automekanik dhe autoelektrik, dhe kemi profesionin agrokulturës. Për të gjitha këto profesione që i ceki, mi kemi hapsirat të mjaftushme, të bolshme, bazuar në standarte. Zonja Mila, garantoni se ato kursante që të certifikohen janë të zonjat të hapi një biznes të vetin? Pa tjetër se normal 3 muaj ditë nuk janë pak, se ato vetëm kanë më mësu, spigimi o shumë i kjartë, kanë testet që marë literaturën edhe në shpi, në përmes internetit edhe e redzojnë. Vese që është mjaftushem, sa për një fillim të punës e nështë edhe profesionaliste, nuk kanë mundësi mu bo për që kohë që ka që shkurt, mirë po bazat i marë në shkollën për qendrën për aftësim profesional. Ndërko, mosha është kusht për regjistrim? Jo, mosha prej moshës 15 vjeqare, dhe i në 64 vjetë kanë të drejta në aplikimin për trajnim. Themi tek disa profesione në ishtuim të rënda, tek saldimi për shemë, mosha 15 vjeqare do që qëllot vetë kursant, po pra tuk e ati, shkasit e tia, dhe të thiret për indin konsulta. Po qëllimi jo në krysorë bashkë me këta tri të punojnë, e zakonisht të janë tri që për një arsye ose tjetër, nuk ka mund të vjojt shkollimin e regullë. Shtu që të mos jetë, mos bitë të delikuentet, të na vjene me një zanate, mund të gjejë punësim. Studentët për shembull kanë të drejtë të vinë? Po, pa tjetër. Ne kemi edhe studentët e rregullt vinë regjistruan, vetëm jo si të papunësuar, por vetëm që kërkojnë trajnim. Ju ndihmon shumë. Tash nëse do të kemi kohë, do të prezentoj strukturën. Po, pa tjetër, po. Strukturën kualifikuese. Por, dra.
Baza jonë e strategjisë është aftësimi profesional atyre që nuk kanë asnjë lloj kualifikimi. Mirë po tek ne po ndryshon struktura, ka shumë të interesuar edhe me fakultet. Gjithashtu dhe studenta. Kështu që studentat kem pasë edhe në elektro, që kanë baru elektron, në saldim, e të mos flasim profesionet tjera të ekonomisë, si që është menagjeri ndërmarë, mikro dhe dvogla, asistent administrativ, kontabilitet të kështu më rrahë. Ne nuk thojmë se bëjmë punë matë mirë së arsimi, jo. Por tek ne gjendi shka ma ndryshe. Êshtë punë konkrete në fundit. Ata që ta Florenti, do thotë, kë ka bërë shkollën, ka bërë praktiken, po vinë të na certifikimi shkasi, do një thash, nuk lidhet me kohën, po me aftësit e kursantit për të nëzën, për të bërë kompetent për një punë. Po thoi Nadim, po mirë, unë jam drejtorin, si didin, trajneri, ku shkon ati? Jo, la drejtor, kishë gjerat mira, po vazhdoje, vazhdoje, kështu që të najën 80% praktik. Mund të nga prezentosht të dhënat që i ke? Po, në vitin 2016, kemi një performansë shumë të mirë krasu me 2015, falë hapsirës. Me vitin 2016, 357 kursan janë certifikue, në qende të aftësime, dhe i kemi 108 në kompani. Për profesionet që nuk i kemi pas, trajneri harton planin e trajnimit, marveshti me kompanin, caktohet në kompanini menagjerë temi, një zavendësusi trajneri, e monitorojnë dhe në fund merë certifikat. Kjo është certifikat e trajnimit në kompani kur kanë financu dhe financojnë donacionet. Për shemë, nga vitin e kalume kemi pas 108 kemi pas gjithsej, trajnim kompani që i ka financu OE ku i kemi pas 71, UNDP-a 37. Mirë po këtë variantën që thashtë që do fillojmë këtë vit, është këtë ndryshë të shi. Certifikojnë shkatsit që i kanë arritë në kompani ku punojnë, dhe një farforme na e shvizujmë hapsirë në aty në me se kemi kërkesa shumë të mdoja. E kanë të njëtin plan trajnime, i kanë njëtat objektiva, por punën praktike dhe në kompani. Në krahasim me qendrat e tjera, janë 7 qendra në gjithë Republikën e Kosovës. Sa jeni të furnizuar, po them kështu, kushtimisht me pajisje? Po mua si drejtor nuk mbjen të tham, ja ku është kolegja, është edhe kursanti. Ne jemi të furnizuar mirë me pajisje dhe me material trajnus për gjus. Me që të ne, trajnimi është papages, se gjitha shpenzimet i mbulon Ministria Punës dhe Mirëqenie Sociale, gjithsesi Departamenti i Aftësime Profesionale tek ne. Trajnimi është papages. Kjo quhet qendra regionale, munden vetëm nga komuna e Gjakovës që të vinë apo edhe komunat e tjera? Kush ka të drejtë këtij? Jo, këto tani veç kanë një emër pak më ndryshe, më të mirë, mendoj se janë qendrat nivelit kombëtar. Pavarësisht për profesionet që nuk janë Gjakovë, i papunësuari ose punëkërkuesi, do të merë në zyrën vendore të punësimit një rekomandim dhe të njek vijimet qoftë në Prishtinë, qoftë Mitrovicë, qoftë në Gjilanë, anë e kanë Kosovës. Për shembull, Florenti vjen nga Prizreni, nga komuna Prizreni. Po. Dhe ka të drejtë. Ka të drejtë. Nga jashtë Kosovës? Po s'është jashtë, ka Shqipëria vijnë. Po. Kemi plot kursanta Shqipërisë që vijojnë nga Bajramçuri, nga Kuksi, nga Tropoja, nga Kruma, dhe janë grupe me prioritet, bile ata që vinë këta të zonat të vërirët, se ati mungojnë qendrat aftësime profesionale, dhe kemi një bashkëpunim shumë të mirë. Dhe në qofë se një kursant para 2 vjetësh e ka kryer një kurs të saldimit, azëm, a ka të drejtë si vjetë të marrë një kurs tjetër? Po. Pas certifikimit, obligohet një ku kursantit hulumtoj tregun e punës, se të papunësuar duhet të dinë sa pa du të kërkojnë punë vetë. Tregu i punë se një vetëm shkatsin, kur aja prezenton shkatsi, se po vijoni si saldus, ose si punëtor në elektrik, do e zhenë punën vetë. Dhe shpesh ju thamë, kur sa ndër në konsultime, le që vetë punësojnë ju me shkatsi, po i ndimoni dhe të tjerë. Për shemë kontabilitet, ka x raste që ka shku e trajnuarave, rrinë këta të mbajt e kompanive, bisedoj të pa, ku marrë një, është e më shumë i thjesht, po e ku marrë një punëtor, shumë të mirë kontabilitet, po kush ishtë taja, ku kishë marrë të kështu, po pyte a ka ndo kënë tjetër në grupë. Kështu që, sot ka akua se i pa punësori dhe të hullumëtoj, vetë të punësori.
Se po nuk i garantove biznesit që ti do t'i ngrit vlera, do t'i ngrit hyra, e nuk është interesu me të marrë marrëdhënie punëse. Është mendësi ndryshe. Zonja Milla, çka konkretisht mëson një kursant nga dita e parë edhe deri ditën e fundit? Çka konkretisht keni mësuar? Prej ditës parë deri në ditën e fundit ato mësojnë premjen, penjërimin. Premjen e ushtrojnë zakonisht në fillim në kukla. Masi ta praktikojnë pak pe kukullave, dhe më thonë një kod gjatë, disa premje e bojnë, masi kanë drejt mi marrë dikon prej familjes ose pe rrugës, një pru, që mi e ka tramen pak, zakonisht ato kur jenë fillestarën profesion, mi e ka tramen që më kun pak matë gatshme për mi kryt premjen. Pas premje se kemi gjërosjet e flokve, edhe ato i praktikojnë në kukla, një përkar një si, po i kemi material të balshëm, edhe ato i praktikojnë edhe në për njëna tjetre si janë gjërosjen flok që më kun matë matë lira dhe matë përgaditne edhe dëshirat mi pas me për shumë kërkesave në pasi që numëri kursantëve është 21, ato ka mundësi mi atë mëndimet e veta se cila në zgjurin ma bukur, cila ma dopt. Përveç premjes edhe në gjurave kemi edhe shatirin, shatirin do më thonë botë në disa mënyra në kabinetin tonë, thash kemi material të bolshëm për me punu. A duhet të ketë pak edhe prirje? Po, normal, duhet të ketë pak prirje, po edhe me kur trajnerja, të foli për vetin, kur ju demonstran punën si duhet, ato mas e kanë mundësi pakës, edhe nëse s'kanë prirje, disa gjana mi mësue, nëse kanë prirje, ato i te i kalojnë. Kemi edhe grimin, edhe frizurat, po, grimin, frizurat, edhe manikyr, pedikyr. Material kemi të bolshëm? Material kemi të bolshëm, kursantët tëra kanë mundësi me punu. Florent, qka keni mësuar nga dita e parë? Ti e ke mbaruar kursin, apo e në përfundim? E kam mbaruar. Dhe qka keni mësuar, konkretisht? Po, që nga dita e parë, normalisht, fillojmë nga gjërat më thjeshta, pe instalime elektrike, mastaj duke filluar modul pas moduli, fillojmë dhe me gjërat pak më të fështira, duke arritur kështu deri tek përfundimi dhe në përgjithësi gjithë instalimi elektrik. Të një objekti, përshamë. Shkoni me projekt, si shkon kjo pun? Po, me plan, me projekt, dhe më thonë me material, me gjitha gjera që i përfshinë një salimi elektrik. Zoti Laha, 2017 a thatë se keni planet dhe për 2017-ën. Cilat janë ato? Po, planet për 2017-ën është të qiqojmë aktivitetin kryesor me kompani, gjithësisht me bizneset, që kanë të punësuar brënda. Dhe nuk i kanë të certifikuar shkatsit që i kanë arritur gjatë punës, do të kemi prioritet që i qoj mundësin e marrës të ndoni donacioni për profesionin e hidroinstalimit dhe ngrohe qëndrore, që është profesion që vërtet kërkohet shumë edhe në rajon edhe jashtë rajonit. Po dash zoti që të ketë donator, projekte kemi, po donatorët mungojnë, që të fillojme me profesionet tjera, si që është ajo e agrokulturës, që është shumë i kërkuar, e që përfshin përpunimin e qumshtit, pemeve dhe përimev, kabineti ekziston, gjithashtu autoelektrik dhe automekanik. Keni hapësirat bolshme për këto kabinete? Për të gjitha këto... Edhe pajisje? Pajisje nuk kemi. Do të vinë pajisje dhe të vinë trajneri. Po pra, se ju dini dhe vetë se qendrat njëherë mbarohen po thëmë për 5 decenit, 50 vjetë ose, mirë po ne kemi këta një planifikim bukura fatë gjatë për këto profesione, se vërtit janë profesionet kushtushme, po që garantojnë punësin të pa punësuarve dhe ngritje cilësisë dhe punë kërkuosve. Sa i përket stafit, është stafi vetë që shkonë në për biznese, stafi juaj, për hullum tim të tregut? E, bizneset vinë, në shkryen mërveshje me qendrën afsime, e stafi dhe sot trajnëja i lamis për katë, se kursantëve ja dërgojnë pakon mësimore në mail, internet, vinë në testin fillestarë në qëndër të afsime, marin modulit dhe të gjithë ka duhet pëllësot në procedurë të regu, si ku ata që janë brenda, shkojmë 2 ose 3 herë i monitojmë në vendin e punës gjatë procesit të trajnimit, gjithësisht vendit e punës, evidenë se në mbanë pronare kompanisë, dhe kur trajneri lamis për kalëse, vërenë se i punësuaj në atë kompani është bërë kompetent, vinë dhe nështërojë testit përfundimtar në qëndër të afsime. Varsisht tek profesioni. Certifikimi dhe atë prezencë të komisionit, edhe ata që trajnojnë në kompani në këtë formë, edhe për kursantët që janë qëndër.
Komisioni është udhëhesi i qendrës, kryetari i komisioni, është vetë trajneri dhe koordinatorja cilësisë. Kështu që tek floktaria është gjenerata e parë, se kemë respektu pak a shumë datën e pritjes, se floktaria, profesionin e floktarisë dhe meshkujt kanë apliku, dhe të shqyqoj mundësin fillimisht meshkuj certifikimit ma shumë në kompani, se ka si frizer për meshkuj, kanë apliku disa kompani, dhe të shqyqoj me në shkru marveshtit, për shkujmë fillimisht me trajnjeni dhe verifikujmë i ka kushtet, ka hapsirën e nevojshme, ka pajisje që mund të bëj balë module se ka më aftësu, i monitorojmë 2-3 herë gjatëve, në fund, certifikohen dhe janë certifikatat të vleshme, njësoj së kur të kisharën qendrë të aftësime. Dhe kur të përfundojnë këto kurset reja, floktari dhe roba qepsi, kur fillon kursi tjetër? Ti njojmë shikusit, se besoj të interesuar. Po, të këni fillimisht është metodologjia është aftësim profesional, me individin, dhe nuk ka gjenerata, mund të certifikohen 2-3 mbra nda java, ata zavendësohen me njëherë, se nuk është kohë fikse 3 muaj. Për shembull, konkretisht të kolegja... Varet nga aftësimi. Nga aftësimi i individit. Po. Për shembull, ka që vinë me fakultet elektros, me nxispresin, sa i ndihmon të tjerë. Do të të në krahas trajnerit, ndihmon shoku-shokun, mësën shoku nga shoku, ka pak mësimore për parë, është një metodologji që përfillet edhe. Dhe trajnerve ose stafit konkret të qendrës tuaj, a i duhet aftësim akoma dhe më i madh profesional, me qenë se edhe teknikat ndrojnë, viti në vit? Po, unë fles jo pse menaxhoj staf, po kam staf shumë profesional, dhe për çdo vit dëgjojnë trajnimet të reja, si pas nevojës edhe kërkesat që kanë, dhe kanë edhe përgatitjen para prake. Zoti Laha, Servet dhe Florent, faleminderit shumë që ishit sot me ne. Ne ju dëshirojmë punë të mbarë, suksese kudo ku jetoni dhe punoni. Faleminderit edhe juve. Ju them sinqerisht, bëni një punë të mirë, si të dësyr, për t'i njoftuar të papunësuar dhe punë kërkuesit që të vinë në qendër të aftësimeve, se tregu i punës njeh vetëm shkatësit, kompetencat për të kriju vlera. Faleminderit shumë. Edhe ne dëshirojmë të kemi sa më shumë të njerëz të punësuar. Faleminderit. Shikues të nderuar, tu po mbyllim të emision me përfaqësues të qendrës së aftësimeve profesionale. Miru pafshim, nesër mbrëma.